Gjatë këtij muaji, drejtoria e tatim taksave Shkodër do të zbresë në terren për të mos lejuar abuzimet me çmimet e produkteve të ndryshme gjatë festave të fundvitit. Drejtori Hysen Hysa thotë se kontrollet do të jenë intensive dhe se po merren të gjitha masat për të parandaluar këtë fenomen që ndodh rëndom të pothuajse në çdo prag feste. Ndërkohë drejtori Hysa apelon ndaj tregtarëve të tregojnë kujdes me çmimet dhe të lëshojnë kuponin tatimor pasi në rast konstatimesh penalitetet do të jenë të rënda. Qim këtë ditë po merrena me planin e punës që do njëkum për festat e fundvitit që realisht është vërejt një lëvizje çmimeve për çdo fest. Dhe ne po bëjmë planet e punës dhe do jetë gjithë administrata tatimore do jetë në terren për të verifikuar dhe për të bërë zbatimin e ligjshmërisë së gjithë procedurave që njek biznesi. Dhe kontrollet do të jenë në çdo subjekt, detyrimisht subjektet e tregtare, se ato do jenë që do kenë punën më të madhe gjatë këtyre festave. Dhe u bëj thirrje gjithë tregtarëve që mos të abuzojnë me çmimet, por duke qenë që pothuajse gjithë biznesi është i licencuar tashmë në qarkun e Shkodrës, jam i binur që do njëkën rregullat, siç është lëshimi i kuponit tatimor, që i bëj thirrje edhe njëherë biznesit, që të lëshojnë kuponin tatimor dhe mos të abuzojnë me çmimet, se penalitetet do të jenë shumtëranë. Për sa ju përket masave ligjore, Hysa pohoi se deri më tani situata paraqitet normale, por në rast konstatimesh nuk do të hezitohet të merret çdo mas që fenomeni i spekulimit me çmime të marr fund ndonjëherë mirë. Afrimi i festave ndryshen nga shumë vende të botës, në Shqipëri vjen me rritje të ndjeshme të çmimeve, sidomos të produkteve ushqimore.